ndëruar vlezër, logaritë se një dit kanë më qute vore, kanë më të mlu me dhe ata që të kanë dash më shumë dhe këtë botë. Logaritë e mirë se me qka kime shku në botën tjetër, me qfar vepra kime mbetë gjavë, dhe me qfar vepra kime shku për Allahut Dhul Gjelal. Sepse ta për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, njeri ju jeton njetër kësaj bote, ndështë edhe natën nuk flen me ndërtu këtë bot. Një ditë për e ditëve i vjen me laqja vdekis dhe qënë botën tjetër, tha deri te vori, tha shkon familja ti dhe pasuria ti, dhe të dyja kthehen, tha me tem mbetet vetëm një çështje, mbetet puna ti, njërësa ti, kontributi ti për shëshrinë vetë. Aqë sa ke lanë veprat mira në këtë botë, aqë sa ke kontribu në këtë botë, aqë ke me pas letë në dhënë e vorit, edhe aqë ke mu përjetu, dhe aqë ke mu përkujtu njëtën se bote me të mirë. Runa Zotë, me lanë e vepër të keqet të ndëruar vlezër, e me shku të Zotë i madrishëm, dhe me të ardhë selamet për shdo ditë në shëqërijës, malkimet, përbuzjet, nënçmimet, sepse më në men, çdo njeri që dëshmon për dikan, ka me marë Allahu dëshmin e ti. Në qofë se dëshmojnë shëqëria kesh për ty, vallahi keme pas problem për Allahu të zëvgjel. Në qofë se dëshmojnë mirë për ty, dëshminja tyre ka me dal kanar për atë mamë dhe Allah. Andaj shqyqoni si cilë prej neve, se qëfar vepra polajmë këtë botë, qëfar pun polajmë këtë botë, sepse dëshmija e njerëzimit për Allahu të zëvgjel është njëna për dëshmive të fuqishme me cilët logaritët dhe ndëshkohet njeri për Allahu të zëvgjel. Të ndëruar vlezër, transmeton gruja për nga mberit sallallahu alaihi wasallam një hadith. Thot isha një ditë shtëpi dhe erë një njerit e për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, dhe tha hyri në shtëpin ku ishte pejgamberi, në dhomën ku i prindte pejgamberi, dhe unë tha po e dëgjoj se pejgamberi sa po i thot mjeri shoqëria për ty dhe mjeri ti për shpirtin tanë, tha pi thot kështu pejgamberi sa ti personi, edhe dul për shpis ai personi, thash ja Rasulullah, kur s'kam dëgju të fol kështu, tha ti thon personit mjeri shoqëria që t'ka ty, vaj halli për atë shpi që t'ka, për atë shoqëri që t'ka, edhe njeri ti për shpirtin danë, qëfar shpirti banë me veti. Tha pëse i thave kështu? Tha ja ojshe, tha më ka thonë Allahu Dhul Gjelal, se njeri ju mësë shumë ti që komë përbu zlese para Zotit, kanë me nënshmu me lajket, për nga merë dhe gjithë shka. Tha të është njeri ju që kanë ik njerëzit prej ti, por shkak gjuhës ti të keqe edhe punë të ti të keqe. Tha prej momenti kur vdes dhe momenti që në varë dhe del para Allahut, malkimi njerëzve kome për cilë derin peshore para Allahut e zdoqe. Tha kjo njeri ju më i keqe dhe mjeri kjo shfar shpirti banë me veti. Qofë se dikusht ta ka majt men në i thjallë të keqe, qofë se dikusht ta ka majt men në i punë të keqe në qëshri, ta kish parasysh se edhe kur përshkojmë të vorit të ndëruar vlezër, mos harroni se nuk ne i bajnë halal këtë. Ndështë të ne i ka në kërënu keq, ndështë të ne i ku i ki in haka që keq sa që veç para Allah të zëgjel kusuritish. E tha për nga mesam, tha aty u kalëzëj kush është i falemendun, tha në kush ja Rasulullah, njani tha i falementun është ai cili s'ka pasuri. Tha jo, jo, i falementun dhe është ai personi cili vjen ditën e gjykimit, edhe i dalin njerëzit dëshmitar, edhe Allahu ju thot qit një krejt mëkatët e juve këti, edhe për plan zërmë një gjëhemit. Për shka këtë punë me të këshia që ka bon qëshri, i ka hin hak dikuj me fjal, i ka hin hak dikuj me vepra, i ka hin hak dikuj me munafiklik e kështu më radhë. Krejt këto të ndëruar vlezër kanë më të kushtua ditë kur zban dobi mëllë e spasuria, por atë ditë ku të kthejesh të Zotë i madrishëm dhe
dhe llogaritësh për ballë te e ki xhenemin ose xheneti Allah në rujt. Pra të ndëruar vëzër, kjo bot, kjo jetë është shansë për njeriu. Me ndërtu ndërgjet shumë. Dhe në këtë botë, çka do që ndërtojmë, smarmi me vetin për ashtim veprave tona. Andaj të kemi kujdesi si të prej neve, se me qartë vepra përshkujmë të Zotin më drishu. Si cili prej neve shpreson me jetu gjatë, ata e di Zotin më drishu sa e tonë. Por një është e sigurt, për gjithë qka, qka ke banë këtë jetë, për familje, për shoqëri, për njerëzi, të gjitha kanë me danë kanarë për Allah të Zogjel. Në pa që banë mirë, kime gjithë mirë. Në pa që banë keqë, për ga ditë për një ditë kër e ki dëshmitarë, familjen tane, shoqërinë tane, ki kundër dëshmitar për Allah të Zogjel, dhe ditë është gota, është dita drejtësisë, dhe si cili ka me la ata që ka banit nëse bote. Kur u arrit lajmi se ka dalë për nga mberë sa më në shesh, tani është emni ti një orë, në rreth në Mekë, në Medinë dhe jashtë Mekës dhe Medinës. Edhe një hud e testun, tash kanë betë krishterët me një dialog me pengamberin sallallahu alaihi wasallam. Pengamesam e dinte se një ditë ka me ardhë koha me folë për Isajin alaihi salam, me folë për Injilin, me folë për Musajin dhe me folë për Tevratin, me folë për Davudin alaihi salam dhe me folë për Zeburin. E kështu me radhë. E murë një letë dhe po e shkruan, po e afshkruan elitës më të madhe shkencore të asaj kohe që përfasonin krishterizmin, e që baza aty në ishte në Nejran. Nejran, një shtet që tash atë natë kokën perandori tash është në kodër shtetit Arabi Saudite. Pejgamberi e merr një letër dhe ja dërgon Parisë në Nejranit. Edhe thot njëri prej sahabëve, shkruaj ata çka unë po ta them. Dhe këtu fillon tash dialogi me krishterin. Për nga mesam, s'ka di që krej mas të dzim. Po i ka thonë njënit për sahabëve që ka shkru fjallë të për nga merit, ka thonë shkruja ata shka për ta mun, dhe letrën keme dërgu në Nejran. E merë a i sahabi letrën, për nga mesam, po fillon me folë. Qka për shku në atë letrën? Tha, bismi ilahi, Ibrahime, o Ishaqa, o Jakubë. Qudije, fillon letrën në emër të Zotit Ibrahimit, të Isakit dhe të Jakubit. Ky nuk po thot në emrin tem, po përshun letrën në emër të kujt të Ibrahimit, Zotit Ibrahimit, alayhis salam, Zotit të Jakubit dhe të Isakit. Dhe pastaj thot dhe kjo letër është për pejgamberit, për Muhammedit, i dërguar i Allahut dhe vula pejgamberve. E pasaj i numëran kriterët me cilat ka ardhë kjo për nga merë. Edhe letrat të ndëruar vëzër shkon në duart e udhëtsisë në Gjranit. Në dorën e Eskuf, ka qenë prifti më i njohur në atë kohë. Kur shkon letra në dorën e ti, a jep urdhër që të binë kombanat e kishës, të ndezën zjarët, dritat e asaj kohe, dhe tiftoj njerëzit mërana për me sharu se ka një letra nësishme. Edhe e banë këtë që vinë njerëzit, paria edhe intelektuale, shtetërore kështë mëra. Dhe kjo e Skuf, thot, oju njerëz. Thot, ka një letër jo e zakonshme. Me fjalë të cilat, po e dridhin historinë e feve deri më sotë. Tho dhe ka arë për i Mekës dhe ka arë për një personit me një Muhammed. Lajme të njohura për i Mekës, në Injil është shkruar se do të vijë pejgamberi për Mekës, emri Muhammed i përmend në Injil. Tho kallëzonim çka me ban, a mu ju dërzu ati dhe me pranu, apo çka me ban as i popull. E këshillon të ndëruar vëllezër Shurej ka qenë një dietar i asaj kohe. I thot, o Eskuf, që me thonë prifti mëj madh, i dishmi asë i kohën. Thot, se i përket anës svetare, thot, ti e përgjësi për këtë punë, sepse ti e prift dhe i njek të gjana.
E se i përket anës pe thamë politike dhe shtetërore, thot mujna me dialogu. Si do që tjetë tisëri e gatë, vendosin mës mja këthi letrën për nga merit, po me shku vete për nga mbera lisan. Me cilën fjallë, cilën fjallë i ka provoku, që për nga merit ka shkru në emrin e Zotit e Ibrahimit, në emrin të Zotit e Isakit dhe Jakubit, për nga merit që i kanë besu ata për para. Dhe të ndëruar vëllezër, pse ka përmen këtu Jakubin, për nga mesam, dhe e kanë ditë krishterë ku përdo me dalë për nga meri, sepse Jakubi Alesram, kur ka vdek të ndëruar vëzër, e ka përmen këtë fjalë edhe injili. Kur ka vdek Jakubi Alesram, i ka thirë djemë të ti, parinë ti që pej lozës o Jakubit ka nardë Izrael të sotit, i ka mledhë dhe ka thonë, qka do të besoni mësit desun? I ka thonë djemë vetë vetë, parijës vetë, sepse pe ty tash po fillon i lozë e reje njërzimit. Thot, qka do të besoni ju mësit desun? Ata i kanë thonë, na abudu ilaheke, do të besojmë Zotin që ke besu ti o babë, Jakubit për i thonë, wa ilahe Ibrahime, wa Ismaile, wa Ishaq, dhe ne këna me besu tha Zotin Ibrahimit, të Ismaile, të Ishaqit. Pra për lidhët në kontinuitet, vërtetësia fes, prej Ademit, të Musaj, të Jakubi, e kështu me radhë, dhe tashtë po vjen me kërthirmu për nga mbejrë, e samë, fejën të se kanë pasë për nga mërtë para ardhjes e për nga mbejrit, sallallahu alaihi wasallam. Vendosin ta me arë në Mekke të ndëruar dhe sërë, dhe me folë me për nga mbejrit, sallallahu alaihi wasallam. Kur di në Mekke, ka qenë tradit e asaj kohë, delegacionin e kanë pritë që e mund mirë me një shpi, i kanë dhënë mangë me pi e kështu me radhë, i kanë ndru të eshe dhe pas ta i kanë shku në dialog me njerës. Ata veprojnë kështu të ndëruar dhe zërë. Vinë, ky prifti më i madh asaj kohë, Eskufi, vjen vëllau i tij Alqameh, dhe vjen që ky dietar i njohur apo filozof çka duhet të thotë që kanë më shurej. Për çka vinë? Me vërtetu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kur vinë në Mekë pejgamberi sa mbi she dhe nuk ju flet. Çudi. I ka ftuar me anë në Mekë dhe pejgamberi sa nuk ju flet. Ata i thonë njëri pe sahabëve, po Ashikë Muhamedi, thonë po. Po Ashikë që po pretendon se është pejgamber, po. Po pse s'flet atë këmë neve, në ka ftuar na me ardh peni perandoria atje. Ky sahabi thot, nuk flet sepse është i sinqert. E ju po shihit në fytyrë që keni meni masi, sepse ishin vesh të ndëruar vëllezër me tesha të arit. Ato vë klapadonat e arit, kapelat pe arit, pasunik mlaj, monopol tjetës, kanë pas monopol në shoqëri. E u kanë për cilësive të pejgamberit dhe mos me komuniku me njerëz pa ja ulë njerë autoritetin. Sepse ndaj meni madhit ka njerë sadak është me ja ulë njerët meni masi që ka. Sepse meni madhit pastaj nuk e pranën hakin. Për nga mesam si flet hiq, a i sahabi thot du të me ndru teshat. Kur i thot du të me ndru teshat, se për nga mesam ashtë i sinqert, ashtë i varfër, e donë varfrien, nuk e donë njerës me një mdajnë në to. Kur i thot të fjal, e skufit, këti farë priftit asaj kohë, me njerë i shkon mendja se për cilësive të për nga mërë dhe ashtë devoqëmëria. Për i cilësive të për nga mërë dhe ashtë me ka një sinqert, me ka një tjesht. Edhe kjo fillon tash me udridh, sepse po i vërteton tash, para se mi në dialog me pejgamberin, po e vërteton cilësit. Të nesër më shkojnë të ndëruar vëllezër, dhe fillojnë dialogën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Të parën pyetje që ja bën ky Eskufi, thot në qoftë se ti je pejgamber, atëherë tregona çka mendon ti për Isain alaihissalam, për pejgamberin e krishterëve. Të ndëruar vëllezër, kur e ban këtë pyetje, zbret ajetin Kur'an, aty për aty. Edhe pejgamberi sa më thot, inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Thot po, shembulli i Isait alayhiselam është sikur se shembulli i Ademit alayhiselam. Allahu e ka kriju thot prej dheut, pastaj ka thon bëhu njeri dhe u bë. Thot ky shembull është i ngjashëm me Musain, me Isain. Pse? Sepse krishterët thanë Isa është Zot. Pse është Zot? Sepse ka lindë pa babë. Dhe për nga mesam, për me i tregu se a i nuk është Zot, po tishte Zot, Ademi alayhissalam ka lindë pa babë dhe pa nonë. Dhe janë tri argumente në jetën e kësaj bote
që Zoti i Madhrishëm e ka kriju njeriun pa babë dhe pa nënë. Ademin alayhiselam e ka kriju pa babë dhe pa nënë. E ka kriju njeriun veç pe babe, gruun e Ademit alayhiselam, nënën e njerëzimit. Hawa, Allahu azza wa jalla e ka kriju pe brinë djathtë Ademit alayhiselam. Edhe e ka kriju njeriun veç pe nënë, kur pa pas punë me burr. Është Isa alayhiselam. Dhe këta mendojnë se është Zot sepse është kriju pa babë. Për me sëmë po e dhëtë, jo. Shembulli Isait, është si kurse shembulli Ademit. Në qofë se Zotë është i fuqishum, që e besojmë ne, dhe kryon pa babë dhe pa nanë njëri, a është i gatshëm me kryu dhe veç pej babe, edhe është i gatshëm me kryu veç pej nane. Fillon më është përsu debati. Se ne problemin, nuk po thamë problemin, po më spajtimin me krishterët e kemi veç këtu. Që ne nuk besojnë se Isai është biri Zotit. Nuk besojmë në musliman që është biri Zotit, sepse Zotit nuk a lind. Ai nuk është njërije, nuk është qenje. Ne besojmë se Isai është i dërguar i Allahut. Dhe mrekullia ti ka qenë kjo, ka lind pa babë. Dhe kjo fillon me ashpërsu debatin, Allahu e zbret ajetin tjetër. Thot, el haqqu mi rabbike fela tekun min mumtirin. Thot, ta kish parasysh se vërteta pe Zotit. E ti... Nëse don tento pra me mbulu faktin. Por sëri fillon me mbulu faktin. Dhe pyetët, ja Muhammed, çka mendon thot për Isain? A është mbyt? A është kryqëzu? E kështu me radh, zbret ajetin Kur'an. Allahu thot: "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu, walakin shubbiya lahum." Thot, as nuk e kanë mbyt Isain, e as nuk e kanë kryqëzu Isain. Po e kanë mbyt njeriu që po ngjon Isait. E Isain e kanë ngrit Allahu në qiell. E pas tërë argumentëve të shumëta, për nga mesa më thotë në qofë se donë me më udë vërtetën, thotë ti e prithë dhe njefë mirë besimin e Zotë, apo? Thotë unë jam për nga merë, e ajde lutmi dëshmitarë Zotin. Qysh dëshmitarë Zotin? Thotë e lutmi në publik, se cilit janë të e mashtru, të i deformu faktët, thotë letë zbret malkimi Allah në bëneve. Kër i thotë kështu për nga mbira e sëramë, kjo e skufi priftje ka ditë që pejgamberët kur kanë hinë dialog me njerëz edhe kanë pas dëshmitar Allahu azza wa jall, gjithmonë kanë triumfu. I thotë, ja hinë debat dhe e bajmë Allahun dëshmitar. Unë po thamë se Isa alayhiselam është pejgamber, nuk ka lindur prej Zotit madhrishëm dhe nuk është kryqëzu në kryq. Në qoftë se ti e mendon të kundërtën, eja pra po e lut me Zotin e ta zbret një argument cili ta kena gabim, le ta mallkon për gjithmonë. E skafi ju thot aty në njerëzë për rejthi, thot ky është pengamer, nuk uzuna me një debat në me ta kështu. Thot se shenjt i katë pengamerit, me ba mu lutë, ky merë fund puna jonë. Thot po eja negacionim herën tjetër, dhe këthejnë të ndërruar dhe sërë. Tu këthi rrugës, nalën me një ven, dhe ky vladhi e skufit, Elkame, e shanë pengamerit. Në distancë, të ku me thonë 5-600 km. Edhe kjo skufi thot, kanë po e shon, thot Muhammedin, thot jetë e shon njeriun më të madh që kanë njohë historia njerëzimit. Thot jetë e shon njeriun që në ka thonë Isai se këmë arë. Thot qudi, po pëse se pranove pra masi e ka për nga merë? Pëse se zgate dorën pra para ti dhe me thonë, e besoj se je për nga merë? Qëka e tha e skufi? Tha jo, a di pëse se besova? Tha sepse unë jam njeri me autoritetë. Në qofë su në besoj, atërë shka bëhat me mu kër i kam rajt njerëzit 100 vjetë. Atërë shka dëndodh me mu kër i kam thonë se Isai është biri Zotit. E kështu me radhë, thot njerëzit përshërsojnë. Kjo Alkame, për ati momentit të ndëruar vezër, këthejet në Medine, në Mekke, e pranon Islamin edhe vdes me një luft për luft me pengamerin dhe kur më nushko në Nexhan. Do me thonë shenjet, për nga mërlikën e Muhammed al-Sam, e kanë njoftë të dy fetë të ndëruar vëzër. Madhja Allah ka thonë në Kur'an, ata e di në Muhammed që ti i dërguar e Allahot, por dënjaja dhe rëthamër qëqërore i bajnë ata që më të më hutu. Jo pëse kanë fakte, po për shkak se pastaj zinën situatat të palakmushme në qofë se e besojnë Muhammedin. Dhe kjo Elkama e besoj për nga mesam dhe të ndëruar vëzër kara shëhit me njanën prej lufta me për nga ja ka falë gjenazën, dhe kjo është për sahabive të ndershëm të pengamberit,
sallallahu alaihi wasallam, kurse vllau i tij na Askof, që ka qenë priti më i madh, edhe pse dëshmonte se ishte pejgamber, ai ka vdekur me mosbesim në Zotin xhalla xhelalu. Unë këtu përfundoj për shkak se ku pas ka shku, bidhni laj taala me për, me vazhduan në xhuman tjetër, walhamdulillahi rabbil alamin. Një delegacion për jehudve të Medinës, kur dëgjun se ka arë një pengamer me Muhammed, ata than, ne e testojmë, a është pengamber, apo nuk është pengamber. Mas i ka dalë në popër, edhe shkon një delegacion të pengamber e sam, edhe a bojnë tri pytje. Ata thonë në qofë se nuk përgjigjit nas njënën për i këtyre, së është pengamber. Po në qofë se përgjigjën të tri jatë, së është pengamber. Edhe në qofë se përgjigjën në dy, e njënë së përgjigjët, dhe të është pengamber. Të tri pytjit të që pojë thamë sot, du të me full me javë për misqaru, po për pokaloj të nëzit. Të parën pytje që ja banën, thanë, të regona për një grupë njerëzish, djemë të ri, që e kanë lanë ta qytetin, e kanë lanë vendin e vetë, edhe tha janë fut me një shpel, edhe spjegojnë a shka ka ndodhë me ta. Kënë gjarje ka ndodhë para se me ardhë kush? Para se me ardhë Isai a.s. për nga meri, që i besun të shtetë. Një grupi djemëve të ri, në kone të rrë shpalë një mret, ka danë se përfaqe tokë një ri, i cili ka thanë se kush nuk unë beson që unë jam zotë, thot, ka me mbyt, dhe i ka mbyt shumë njerës. Të djemë të ri, për me ndryshu gjendin s'kan mujt, kanë thanë po për elam qytetin, edhe po shkojmë në shpel, edhe në shpel të ndëruar vlezër, argument shkencorë, shky që një akna me fol, kanë nejt 315 vjetë në shpel. Dhe Allahu Gjelle Gjelalu i thot për nga mesam, bën e men 1000 vjetë për masë, sisori. Allahu thot, po të pysin ty, për djelmoshat që unë i kam pas në kujdesje, dhe që ka nejt në shpel 315 vjetë, dhe unë i kam shti në gjumë, dhe i kam rutlu në kraun e shmaj dhe djath që mës të kalbën, e pas 315 vjetë i kam qitë për sëri prej shpelës, dhe ku kanë dalë e kanë po që bota kanë ndryshu. Historie gatë kjo. Pytja parë ka kjo. Përgjigjet për nga me samë. Në pytjen e dytë, është e koklavit sepse është një peshevë të fundit kiametit. I thot kush është një njeri cili e ka shkelë, thot me kam lindjen dhe përëndimin. Në do në lindjen dhe përëndimin, skajet e botës, atje ku lindë djeli, edhe atje ku përëndon djeli. Ja bëjnë i pyte për nga meri, thot kush është njëri i cili e ka shkelë, thot lindjen dhe përëndimin, skajet e polit e ndryshme. Për nga mberi a.s. kur nuk ka dëgju për atë njeri. As nuk ka lexuar libra, se s'ka ditë me lexuaj. S'ka ditë që kemë asë lexim. As nuk ka mësu për njerëzve. Po e mësona i cile ka kriju dhe e ka dërgu për me kam për nga merë. Allahu ja qënë me lejken dhe i thot, thot jes elu në ke andhil karnejn, thot këta po të pysin ty për dhur karnejnin. Kul se etlu alejkum min hudhikra, tha thuju ka më ta spjegu një pjesë të vogër të historisë tina. Po e ja përgjigjen për nga mesam. Qëfar përgjigje, kusha këtë dhul karneni? Këtë dhul karneni të ndëruar vëzër, kure ka po djelen të linë, dhe kjo është argument astronomik, dhe në ku linë djeli, ju ka dokë se djeli po del prej një fure zjarëmit mëdhë. Edhe që aty e ka taku një popull të quditshëm, që ki popull që e ka taku dhul karneni, qëto njerës që ka të ku të kaneni, kanë me kanë shenja e fundit e kiametit. Ato kanë me dalë në shesh, në tokë, dhe kanë me bashkë regullira të mëdhaja, dhe kanë me kanë njëna prej 7 shenjave të mëdhaja të kiametit. Dhe kjo është argument shkencor, që po e sfidon kohën, dhe me kalimin e kohës besoj që do t'i ipët përgjigja, ku janë ato njerës, qysh kanë mbet në mbrapa murit ato njerës, kush i ka kriua të njerëz, qëfar pamje kanë të njerëz, e kështu me radhë të janë spjegime cilat janë në Kur'an, po tema është e gatë. Kalon e pytin e tretë, dhe pengamesa nuk përgjigjet. Cila pytja tretë?
që janë trëshit të full njerës të të ndëruar vdesë. Rrëth që saj pyti janë shkru libra me vagon, me tonelata. Asë një e vërtet nuk arra se pytje. Shka do që të ledzojsh, është e kotë. Cila pytje? Tha e pytën një audit, qka është ta shpirti? Në qofë se tentoj ke më u përgjish për nga meri, si shte për nga merë, sepse shpirti është një prej qështjeve sekrete të Zotit madrishum, që se din, pëzdin për ta asë me lajkët, kur nuk din për ata, nuk din asë njerëzit, dhe ka me shku kjo bot, asë kush nuk ka me pas informacione, për shkafit është kriju shpirti, kur rrë shpirti, ku kanë para se me alë në trupin tanë, ku do të shkanë para se me dalë prej teje, qëfar materiali ka, ka del për trupit e kështë me radhë. Ata dhe në kua shpirti, ja Muhammed, Allah u tha jes elune ka një ruh, në qofë se ty të pysin për shpirtin, ku li ruha me në emni rabbi, thuj shpirti është qështje që ta kanë Zotit, wa ma u titu me në ilmi le kalila, thët e njerëzive Allah u s'u ka dhanë dituri me këpnu këtë qështje. Sepse është sekreti Zotit të madrishu. Këtu është dalimi mes krijesës dhe krijuesit Allahu xhela xhelal. Kë nuk përgjigjet për nga mesam, edhe delegacioni për jahudve, thot, kjo është sheja e parë që ne vërtetuam, se kjo është për nga merë, dhe ju keni me përjetu argumentet të shumëta që kanë me vërtetu se kjo është për nga merë. Kjo ka ndodhë në kohën sa ishte gjallë për nga mberi, sallallahu aleyhi wasallam, koha erë të ndëruar dhezër, e unë insha Allahu ta'ala vazhdojnë gjumën tjetër, sepse kem që ka të flasmi për këtim, u alhamdulillahi rabbil alamin. Të ndëruar vëllezër, shkurtimisht, që shtot një djetar i madh, i cili ka qenë edhe profesor në njërën prej universitetive të Austrisë, me origjin islame, musliman, thot që ja kam kushtu ta njetën një ajetin Kur'an, që Zoti madhërishëm po ta lexojmë në atë ajet në Kur'an s'na ban përshtypje, sepse fëmijës në klasën e parë me ja dhanë një libër klasës 8 nuk i ban përshtypje se merresh, dhe njerëzve të padijshëm me i thanë lexoj Kur'anin e Kerimin nuk i ban përshtypje, sepse niveli është i ultë në proporcion me ata çfarë flet Kur'ani i Kerim. Dhe po ta lexojmë ne të njëjtin ajet, edhe pse kemi lexuar qindra herë, s'na ban përshtypje sepse kaç na ka vënë dija Allahu dhe jo më shumë. Allahu thon Kur'an: "Was-sama'i dhati ar-raj'." Pasha qiellin që e kthen prap. "Wal-ardi dhati as-sad'." Dhe pasha tokën që qahët, thot ky Kur'an është i vërtetë. Edhe ky djetari i manë thot, ajeti pasha qilin që e këthen prap, ta thësha qka është kjo fjalë në Kur'an kështu? Qka është të thonë Allahu Azza u Gjell pasha qilin që e këthen prap? Edhe po i hita studimev shkencore, sepse është me profesion oceanolog, mirët me ujra, me detra. Thot gjatë studimeve kronologjike për ujnat edhe në përfundim me një tezë shkencore, se po mos tishte që kjo ajet në Kur'an, edhe po mos bante be Zoti madhërishëm pasha qelin që e këthen prap, thot s'ka pas me pas jetë në tokë. Pse? Thot sepse toka poshtë i tokës 71% është në ujë, 29% është tokë, e thotë. Kureta e marrin ujin pej detit, bjen niveli i ujit e poshtë, po mos me thonë Allahu Azza u Gjell, pasha qilin që ata shë e ka marrë pej detit e këthedhe njerë në tokë, thotë mërëna vitit gjdu këtë njerëzimi. Për Zotë i madhërishëm,
e këthen thët njëtin ujnët në deti, me nivelizu tokën. Tha ta there kuptova, shka pëdhët Allah në Kuran, pasha qëllën që e këthen prap, kjo libër është i vërtet. Dhe kjo është libër që sfidon shkencën. Tha po mështishti kjo, edhe po e them një qështje shumë personale. Në vendin ku kemi studiu na dhe disa shokët mi, për qintat sekundit, bje atë shumë shi, sa që me njës të merë. Nuk të vlenë asë qadra ma, ka të shumë bje shi. Edhe deti ishte afër, dhe vetë me veti, thëjshë, subhanallah, kuna është i dhjit kjo ujë në deti? Shkuna t'i dasht kjo shi me disë detit? Pse nuk bje shivi në Saharë, po bjen deti, kur deti s'ka nevoj për shi? Dhe gjatë ledzimit, e mara versa Allahu Dhul Gjelal, po thot, po mës t'a ktheju në nivellet detit, nivellet dur, nuk ka ma jetë në tukë. Dhe quditrisht të ndëruar vlezër, Allah u thanë Kuran, ne zbresmi ujin me masë caktune, shkenstartë pëthojnë, për shdo vjetë bje i njëti uj, jasë ma shumë, jasë ma pak, ti quditesh. Thu si vjetë në myti shivi këtu, qysh është e njaj, qysh është e mundshme? Allah u pëthotë ne, e zbresmi me masë caktune, ashtë sa i dhynë pozicionit tokës, mës me dalë për i binartë, deri vjen një moment ku Allahu Dhul Gjelal shkatron gjithçka. Edhe këtu e ka shënuar historia një ngjarje të çuditshme në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Bilal Habeshiu ishte njëri prej Etiopisë sotshme. Ja kishin robru nanën dhe ket familjen e tina. E ky si fëmiu shit në treg. Kur erdhi Islami, muslimanët e pranuan Islamin në pjesë të tyre, mirë po mushrik të asaj kohe, pa besimtar të asaj kohe, nuk e pranon Islamin. Edhe morën këtë Bilalin, e shitëshin për çdo ditë, kush e bleke në përtreg. Sa që njani prej tyre të ndëruar vlezër, një i pashpirt, muna me thangë kështu, e bleti Bilalin për me lujë thmija me ta. Këtë në gjarë së në imagino njeri. Ja ka ble, e kanë ble Bilalin i pasunikja asaj kohë, si lëndër për thmijë. Edhe e kanë nusë zinxhirin qafë sikur kafshve, edhe e kanë ngrejda për rrugët Medinës, rrugët Mekës. Kur erdhë Ebu Bekri radiallahu anhu edhe zbita jetin Kuran që Allahu tha, kush po donë tha me ble jetën me vdekje, kush po donë tha me liru një njeri për robris, ka me liru tha prej për gjenemi dhe khiret. Ebu Bekri e patë këtë pasurin me vetit dhe ati sa për shetë këtë njeri. E shitin i qmim, ta që parët, heqa zinxhitën shohë. Kur e në shohën e tha, po më pëdu me armë e ty, më së pëdu me nejtë me kështë qëri që e robro njerëzët. Historie gatë, e pranoj Islamin, edhe u bom më e zini për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ndodhin një ngjarje që diqme. Ishte njani prej pasanikve të arabve, edhe ishte sahabi për nga meri sallallahu alaihi wasallam, Ebu Dherri. Në dit u përla pak me këtë Bilalin, edhe u nërvozu ky. Tha o ti Bilal, tha ti je biri i një nanët zes, tha ti s'ki familje, ti s'ki kështu, ti s'ki ashtu, tha unë jam njeri me autoritet, tha rjedhi për një familje të pasur, prej kështu e kështu me radhë. Bilali e përjetoj ranë këtë qështje. Tha qësh është e mundshme me zbrit Kurani Kerimi me folë për barazin mes njerëzve e muslimant minë në shku njerëz? Shkojte për nga meri sallallahu alaihi wasallam, tha ja Rasulullah, tha jam di i turpruar sot, njejtë së kurat dit kërë më kanë shitë në treg dhe kanë lujt thmijit e kurejshve me muhe. Tha se njani prej shokve tu tha më tha, ti je tha biri një nanët zez që kjarë për Etiopijës, dhe ti nuk i vlerë mes në shëqëris. Qka tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam? Unë ngrit në kam për nga meri dhe thire budherin tha, o e budherë, tha i ke ba 60 e dishka vjetë në Islam, t'ka arë tha funi vdekjes, po hala Islami s'kam rinë zemën tane. Tha se nëse ti me ndonë se përshkak në gjyrës,
edhe për shkak të pasurisë je më i mirë se Bilali, e ke gabu tha adresën e xhenetit. Për arsye se Allahu i tha pejgamberit, Bilal janë pe xhenetlive. E ky pasunik i hala se kishte garancinë për xhenet. Dhe tha pejgamberi, tha çysh është e mundshme, tha un jam dërguar me i liru njerëz, edhe me i bën njerëz të barabartë, e shokët e mi pra i bën këto, i bën këto gjëra të cilat i kanë ndaluar sheriahti Allahut te xhelalu. Çka tha Ebu Dherri të ndëruar vëllezër? Ebu Dherri shkoi te shtëpia e Bilalit, i tha Bilal, atë mjafton, tha une, me ullë, tha, kokën në tokë, e ti me qatë kamën e zezë, me mshkelë, tha, në ftyrë, sepse si jam mushme në që gjatët vjetë. Qëka i tha Bilali? Tha, une kam shiu robrinë. Nuk kam ma keqë se sa njeri unë e pështru. Tha, kam ma em nuk e pështru njeri unë. Se kam pas vesh ma herët petën e robrisë. Tha, po ta baj halal në këtë dunja, edhe mësoj pra se Allahu në ka kriju, ajnë e ka da gjuhën, e ajnë e ka da racën. Allahu dhul gjelal të ndëruar vlezër, ka ba ftes në kuran njerëzve, dhe ju ka thonë se shpejtoni, nëzitoni, që të vini deri të momenti ku t'ju falë Zoti Madrishu. Dhe këtë ajetë, du të amoj mendë si cili prej neve. Allahu thotë vësari'u ila maghfirati më rabbikum. Nëzitonu, shpejtoni, bëni vepra të mira që të arrini në atë moment ku e më rrini në falin e Zotit Madrishum. E kush janë ato që i falë Zotit Madrishum dhe çfarë punë kanë këta njerëz që po i falë ka Zotit Madrishum? Sepse mas faljes Allahu tha, o gjennetin ardu hasë me dhe të ur ard. Ta kur të falë Zotit Madrishum, ta ka garantu, thot, një gjennet, gjërësia ti është sa toka dhe keqet. Për ka është përgadit kjo gjennet? Tha u idet lill mutekin, është ba është përgadit kjo gjennet për të devoqmit. E kush janë të devoqmit? I ka përmen Zotin Kuran. Dhe në qovë se ne të dëshiroj më në falë Allahu i Madrishu, dhe mas faljes me e fitu gjennetin, ndëgjoni se kush janë ata që pas kanë me fitu gjennetin. Allahu tha ledhinën fiku në fisarra i vë dërra. Tha kam i falë Zotin Madrishu dhe kam i shpërbli me gjennet ata të cilët japin në kohë të shtira, për japin edhe në kohë nërmale. Grupi dyt, o elkedhi min elgajdh, dhe do të falen dhe do të hynë gjenet ata që e nalin hidrimin e vetë. Ata që japin në rrugën Allahut, edhe ata që e nalin hidrimin, janë të barabart nesën shpërblim të Zotit Madrishëm. Sepse jo gjithkujt Zotit Madrishëm ja mundëson njetën e kësaj bote me kanë pasunik dhe me dhanë. Jo gjithkush këtë jetë ka mundësime me hynë gjennet për mes derës pasuris. Por Zotit Madrishëm për cilësin, për me nalë hidrimin, po thotë se do t'jenë të barabart në akhiret ata që kanë dhanë njetën e kësaj bote me ata që kanë nalë hidrimin jetën se bote. E ka hidrimin për hitë Allahot a Zogjel, o ala afina një nës, dhe i kanë falë njerëst, dhe Allahu dhul gjelel, po dhëtë vë Allahu ju hibbul muhsinin, Allahu i donë ata të sërët si dhe mirë. Të ndëruar vëzër, me nalë hidrimin, me ndalë hidrimin, është prej shpërblimeve të mëdhaja në botën tjetër. Po se nale hidrimin dhe po hidrove njetën e kësaj bote dhe del pe kontrolës, ndoshta keme i zhdu veprat e tua me dhetra, me dekada e me gjysëm shekulli pun. Sepse Allahu dhul gjelal nuk e don ata që hidrohet shpejt, edhe flet gjanat të ndryshme ku t'hidrohet e pastaj shkakton probleme në familje,
e shkakton probleme në shoqëri dhe në rrethin ku jeton. Pra Allahu po porosit me ndal hidrimin. Allahu dhul gjelal kur folin Kur'an për njerëzit që kanë me inë gjennet, e përmeni dhe këtë fjallë. Tha u idha me gadabu, hum jaghfirun. Tha ato të banor të gjennetit që hinë gjennet, shfar punë e kanë bon këtë jetë, tha kur i ka hidru dikush, tha ja kanë falë. I ka dhënë s'po i baj mend me ty. Më ke hidru, më ke ranu, më ke ofendu, më ke ban gjithë shka, ama që s'po du mi ba mend me ty, po du më të falë. Allahu po thot kanë hinë gjennet, për shkak se kanë falë njëtës e botë. Kur janë hidru, kanë falë. Kanë thonë mirë më ke nënçmu, më ke përgoju, më ke ofendu, mirë po përritë Allahu të zëvgjet po baj sabër, dhe po ta fali përritë Allahu dhul gjelal, sepse në vynë falja, në vynë falja para Allahut gjelle gjelalu. Allahu subhanu wa ta'ala min ajet Kur'an në ka thonë, wala tej esu mi rauhillah, mos i humni shpresat në Allahun azza wa jall, innehu la yaesu min ruhillahi ila alqawm alkafirun, se shpresat në Allahun i humbin vetëm ato popujt të cilët nuk kanë besim në Zotin jam. Pra neve s'na takon me kanë pesimist të ndëruar vëllezër, dhe kur jemi këtu po e shpjegoj një ngjarje për shkak të kohës shumë shkurt me një komandant të suksesshëm të një ushtrie të madhe, e përgatit ushtrin për betejën e nesërme. Mirë po, në vetë vetën e vetë, ishte pesimist. I fliste vetë vetës, thoshte se unë nesët do dalë në luftë me ushtrinë tem si komandant, po e kam një ndjenjë, një parandjenjë se do të humbi. Edhe filloj beteja, ai po e shef se ushtria ti po thejet prej radhës në radhë, edhe dezertoj si komandant prej ushtrijës dhe shkoj të një lisë, edhe po e këshy lisin kështu për afer, tu mendu se cila është pasoja që për e unë luftën, ku është defekti kësaj. Në atë moment e pa një bubrec të ndëruar vlezën, i cili me atë kaqepin e vetë, me atë gojnë e vetë, e barte një kokër gruni prej poshtë, edhe dhe ke me prunë të strofë dhe vetë atje, para se me prunë atje i rapet poshtë bubrecin. Edhe ju uftoj bubrecin, tri ka të resh dry poshtë, me prunë atë farë gruni kështu me rapë, dhe ky po e këshyrë. Qka tha ky? Kur bubrecin arriti qëllimin, tha mos me paskan ky optimist që e bje grunin venin e vet, tha s'kish mujt me prun. Tha po t'kisha qenë optimist se e fitoj luftën, kam pasta me fitun. Po tha unë bana pesimist dhe në dëshkime Allahut ke ky. Pra nuk guzon musliman e s'njerë të vetme, edhe nëse shikon rrethanat ku jeton, me kanë pesimist për t'ardhën, sepse e ardhën mjas në varët për njerit, a janë varët për Allahut subhanu wa ta'ala. Allahut në ka thonë Kur'an, por po shumë kanë thonë kanë pas shpresu se edhe dilin kanë menal për forës të që kanë, kanë thonë pëti si ku kanë përfundu atë. Pra nëse donë Allah o letu për ta, pra vetëm në vyjnë edhe me kanë fjetë me Allah subhanu wa ta'ala, dhe në fund kësaj po e përfundoj me një njarën kone për nga meri sallallahu sallam, me cilin ka zbrit një ajet që ne e lezojnë atë në ditë gjukim. Erdi një rite për nga meri sallallahu sallam dhe tha ja Rasulullah, sepse kishin kaplu mundimet e jetës, e kish hub shpresën për jetë, varfria, smundja, mosbatimi ligjit, problemet sociale, kështë më radhë, edhe të pengamberi të ja Rasulullah. Tha ku është Allahu Azza wa Jall? A është afër, tha që ti flasë but, apo është largë dhe kundë dhe të bërti të thirë Allahu Azza wa Jall? Pengamberi sa më si dha përgjigje, e priti me i dhanë përgjigje Zoti Madhrishum, edhe zbriti ajetin Kur'an Allahu tha, o Muhammed, o idha se elek i dhedi anni fe inni karim, o Muhammed, thuj popullit tanë, se nëse ju e kërkani Allahu në ndimin e tina, Allahu është afer ju. Feljes të gjibu li, veshtit i përgjigjë në Allahu, o ljuk minubi, lert kanë besim të fuqishën në Allahu, për tjera të qështje, mos u brengos sepse në këtë duja zvendos askush, përveç Allahu subhanu wa ta'ala. Allah i në thanë Kur'an që edhe një gjeth, një flet e një peme që bjen, nuk u zonë më ranë tokë, pa dhonë urë Allahu subhanu wa ta'ala. Kjo është Allahu.
Pra kjo është muaj Ramazani që neve na mëson me kanë të lidhë me Allahun subhanahu wa taala. Dhe pavarësisht çfarë probleme ki, që janë të natyrës njerëzore, qofë si individ, qofë si familje dhe qofë mes i shoqëri, mos haroni se sa do me kanë problemi madhë, e kemi një Allah të madhë që ne i besojmë dhe ati në nështrohemi pesëndit, dhe se e ardhmja është në besim në Zotin ja, dhe se pa dyshim Allah subhanahu wa taala herët apo vonë do të na ngritë në atë nivel ku ne dëshirojmë të ngritemi. Duke përfundoj e kule kohle hadha, wa astaghfiru li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin. Tregohet se Aliu radhiyallahu anhu, që ka qenë khalife musliman dhe një ditë për ditëve në kalin e tij, në devën e tij ulton. Edhe disa njerëz ulën në hijet një pemë, një hurme, të varfër, s'ka i shmërisht. Ushqim pa mjaftun, edhe bëjnë laf me zveti këta. Thojnë po vjen khalife musliman. Thot hajde e provojna moralin e tina. I thojnë oj khalife, na lu edhe ha buk me neve. Edhe vjen khalifja, këta të anë buk, thjesht, dvarfër, një ushqim, arab, pe ma dvarfërve. Edhe khalife i përshëndet, edhe pse khalife. Jep, i përshëndet njërst. Thojnë oj khalife, a ka mundësi, thot, me zbrit me anë buk me neve? Edhe Ali, radiallahu, është rritë në brand për nga merit. Edhe e ka mësu haditën që kush ka menje masi në zemër të vetë, nuk i në gjenet. Si në gjenet, asë njerë. Edhe në qovë se i falë 5 kodë namazit. Këta mësone, kjo është regullë Allah dhul gjenet. Menje madhi si në gjenet. Edhe në qovë se ka gjeru dhe ka thigu e ta njëtën. Ali ju e dinte se menje masia e... Që ka tha Ali ju? Tha po. Mi për tash të balavashu me një situatë ndryshme. Më ullë me hangë bukat nësi mjaftonte. Tha me ullë me hangë buk me ta i la undë. Mës me hangë, tha Allahu ka thonë, duan e dvarë frit e pranoj. Tha këta malkojnë, thunë Allahu e malkovë të khalifën, në nënshmoj dhe sulë me hangë buk me neve. Edhe zbiti khalife, tha ma mirë për ullëna. Edhe kur ullë, nuk mjaftoj asushimi, khalifja tha ka thonë për nga mbira le senam, muslimani kur t'i ha bukën dikujna, du të edhe me bëtë kundur tënë. Për shemë në qovë, së në shkoj ha bukë dikujnë, du të edhe me ftu dikan. Tha, pej sotit, sot ta, jeni musafirt me filandite. E angër pa bukë dhe eci, shka thanë të dvarfrit? Tha, mës me pasur me neve. Na kishtu, tha valë frinë dhe njerë ma shumë. Na kishtë përbuz, e s'kemi pasur këdale tjetër, vesh me lutë Allah në zë u gjelë që me përbuzat e në khiret. Kur heci Aliu, po i thot njëta thjalë, rrejtë e ti, shokve ti, tha, o ju njerës, une është e vërtet që jam kryetari muslimanve. Unë e s'jam më i madhë se ta. Êshtë e vërtet se dikush du të mi prinë njerëzve në këtë jetë. Në gjami du të me prinë një imam, s'mujnë dhe ti mama me kanë gjami. Në shkollë du të me kanë një drejtar, s'mujnë me kanë dhejtë. Në fabrikë, një ingjenier, një drejtar, s'mujnë me kanë dhejtë. Êshtë e vërtet se du të mi prinë dikush shoqërisë. Por edhe është e vërtet se ndoshta që ata që kanë i kaluar kanë peshë më shumë se na në ditën e gjykimit. Dhe tha pejgamberi alayhissalam, për hatër të njerëzve të devotshëm, për hatër të njerëzve që nuk kanë menje mazi, Allah i madhrishum i zbret mirat këtë tokë dhe i shiojnë të gjithë të ndëruar vëllezër. Tu pe përfundoj duke lutur Zotin e madhrishum që na pastron prej menje mazis dhe prej çdo cilësie e cila na hasërmon me Zotin e madhrishum, na prish me pejgamber dhe na prish me njerëz. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pra theja na mëson, thafë ju hasë bëfia nëfse që njeriu me logarit vetë vetën vetë. Pjesa tjetër, për shakohës, tha feja mëson njeriu me qenë studios, feja mëson njeriu me studiu, me qenë njeri dishëm. Të ndëruar vlezër sot gjendje e muslimanve anë kanë botës, ashtë kështu për shkak një arsye, sepse ne kemi lanë parimin e islamit ma shpine. E kemi lanë dirë ma shpine. Në thirmin vlerat feje si musliman, a në realitet qelësin e fejes e kemi lanë ma shpine, e kemi lanë dituri. Allah u dhul gjelal për pa dituris së njeriut, se pranon as namazin, se pranon as agjerimin, as haqin. Lema me udheq botën, Allah nuk lejon kjo botë me udheq për njerëzve të padishëm. Ne musliman të kemi lanë ma shpine diturin.
Sa lexojmë në musliman sot? Sa shkrujnë në musliman në sot? Sa njofë mi shkenc në musliman sot? Por ata kur ti shef gjendin e muslimanve, a di shka ndodhë me neve musliman sot? Te spet ndorë edhe vajtojnë ashka pëndodhë me islamin. Ndodhë me islamin sepse unë dhe ti kemi kontribu me shkatru islamin. Nuk mund është me shkatru ndryshe fejen, vetëm qofë se hek dojë për dijes. A jeti parë në Kur'an që ka zbitët Allah mësoli, zho, studio. Ne muslimat e kemi lanë dirë, ma shpine dhe pëdojnë me sundu botën. Me që jam këtu për shakos për përfundoj. Dhe man e men, dy kriterë janë për me sundu botën. Kush do që tjetë mra për tëne? Dituria edhe drejtësia. Një popull që s'ka dituri, letë falët së dush, s'ka mundësi më dhejtë botën. Dhe këta po e tha me përgjësit ma dhe. Një popull që s'ka drejtësi, sa do letë falët, s'ka mundësi më dhejtë botën. Kjo është ligja Allah të zëvëgjel. Të dy qështje të na musliman nuk existuin. As dituria, as drejtësia. Dhe thujna po pse na su dhejtëmi, sepse Allah nuk lejon të pa dishmi dhe të pa drejtit me udhëheq botën, në qofë se i falin 5 kod namazin dit, sepse namaz është bërë obligim vonë. Të dyja të ndëruar dhe zër, dhe ka ardhë koha me i thanë gjana të troqë në musimant, jo e mashtru vetë vete. Ku jemi në raport me dije në musimant? Ku jemi në raport me drejtësi në musimant? Askun. Për ata rezultat është kjo që ashtë. Dhe ndoshta nga njerë të kryohet për shtype se mëna ndimu Zotin e banë për drejtësi. Sepse nga njerë s'meritoj më shumë. Nësot me pa drejtësi e mbysë mi dhavi dhavin. Nësot me pa dituri e shkatrojmë një popull. E pas taj ku dhim namaz të pa dishëm, o Zotë një mona. Qelë si më ndimu Allah o diturija. Tha për nga me sa më feja e mëson njërir me kanë të dishëm. Nuk në ngritësh në këtë botë, e asë në botën tjetër, në qofë se nuk kemi dituri. Të ndëruar dhezër, transmetohet se në kone për nga mderit sër Allah v.s. ka narë një grupë njerëzisht për Jemenit me pranu islamin. Edhe në mesin e tyre kanë pas një djalë të ri. Rinte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me javë, edhe pastaj thonë pejgamberit, sot po shkojmë na për shtëpinë tonë atje, po kthehemi, po lëna në porosi, edhe lutu për neve që të ketë bereqet jeta jonë, që të kemi fat në jetë, që të kemi lumturi në jetë, sepse po dashti Zoti më ta marr lumturinë e jetës, me t'i dhënë edhe çelësat e dynjas në dorë. Ti kemi kanë dëshpëruar dhe kemi tutëshmë. Sepse lumturia jetës është bunti që e pa Allahu Dhul Xhelal kur ato don. E ajo zbledh me parë dhe nuk arrihet me gjona materiale. Të gjithë e patën kanë dëshirë të ndëruar vëllezër. Dhe u lut pejgamberi për ta. Mbet një djalë i ri. Tha Rasulullah, ta gjithë ja dhave përgjigjen. Tha unë kam marrë tha për një çështje tjetër. Tha unë ka marrë me pranu fejën të ti, edhe me thonë ja Rasulullah, lutë Allahun për tri qështje për mu. Tha lutë Allahun Dhul Xhelal, letu më falë njëtë kse bote, dhe letu më falë në botën tjetër. Tha lutë Allahun Dhul Xhelal, letu më mëshiron, sepse pjesë e mëshirës Allahun për njerim është lumëturia kse bote. Po s'doshti Allahu më të adhonë lumëturin, nuk kanë më të banë kur kush më të lumë për këtë botë. Tha lutë Allahu në të më shironë dhe të asho jetën në këndë vështrimi në realë që është jeta. Edhe e treta të ndëruar vëzër, tha Rasul Allah, tha lutë Allahu në letë më banë në zemër dhe në shpirt e jo pasunik në mendje dhe në dorë. E di që ka ndohë të ndëruar vëzër. Ata u këthy në shtëpit e veta, dhe pas 4-5 vitet, dhe në mesam shkon në Mekke për me kry haqin.
edhe ato njerës që i takojnë në Medinë dhe pranun Islamin, i takojnë në haqë. Në prea shtim të ati djali tri. Edhe po lej pojafruod njani, po i thotë, ja Rasulullah, ne me ato njerës që jemi taku me ty në Medinë, kemi pranun Islamin prej teje, je lutë për neve njën nga njën. Për nga mesam i bani për shtypje djaliri. Tha në regull, ku është taj djaliri që ka qenë me juve? Dhe si është punë ti? Njani tha ja Rasulullah, tha në shtëpi. Edhe tha i djal, tha nuk ka njeri më të lumë dhe në rejtën tonë atje. Edhe po tjep ka thonë qelësat e dunjas në botë, në dorë, dhe ta i sidon kur. Thot, aq është i lumë për me jetën e vetë. Edhe aq që e marë mi lakmi, thot na, sa që e keshmi dhanë këtë pasurin që e këna marë. Thëll ta shijojmë knatësin e jetës që shëshijan e person. A e ditë që ka tha për nga mberi, sallallahu aleyhi wa sallem, sepse kër i bani doa për nga mberi ta o Zotë, Allah më akfir lehu, o Allah tha fale këtë njeri, Allah më rhamhu, o Zotë më shirohe, dhe gjuja një pjesë të më shirës ta në zemrën e ti, ta shonë që ta shë botën në realitetin e saj. Dhe tha wajjal ghinahu fi kalbihi, dhe bënë të pasu në zemër, dhe jo në mendje dhe ndorë. Sepse pasuria mund me ka ndorën tane, po e në shpirtin tanë. Për nga mësam kërë e bani këtë do, qëka i tha këtu në njerëzve? Tha elhamdulillah, tha takimi, falëndërimi të konë Zotët madrishum, që e paska ndërua djallë, me një element që se ndëron gjithë kanin, me pa jetën kënë vështrim realë. Tha dhe inshallah ideal tha vdesi kompletur. Inshallah ideal tha vdesi kompletur. Kjo fjali bani përshtypje njerëzve, e Rasulullah. Po qysh është e mundshme me vdek njeri jo i kompletur? A i ka gjymtyrë të trupit vetë ku vdes? Jo, tha për nga mësam, se kam qëllimin këtu. Tha po e kam qëllimin vdesi kompletur, tha se shumica për njerëzve. Tha kur vjen në momenti me dalë për kësaj bote, janë të shkapërderë në përqyshet dunjas. Tha, dikush e ka mendjen me një lugin tjetër të botës, dikush e ka me një lugin tjetër, tha, shpreson me i ba bashkë, kur dhe Suliban, dhe del për kësaj bote, i shkapërderët me mendje, i shkapërderët me shpirt, kur se ka i këshiu krasin e kësaj bote, të mendu se s'kardë mëri për ta, dhe të mendu se bota i takon veç ati dhe s'ku tjetër. Ruar vlezër, për nga me sam puna thot se atyre të cilët janë pesimist një të se bote, knaqu me ata shakin do, sepse ta për nga me sam në qofë se jetë gjallë paradite, shfrytëzohet paradite, sepse nuk ki garancion për Zotit, a do të shetë dhe njerë të përëndu djeli. Për qofë se ke arritë të përëndu djeli, knaqu me jetën tane, me familën tane, me shoqërinë tane, sepse nuk ke garancë për Zotit madrishum, a e përjeton edhe njerë me pa se si lindjelin këtë bot dhe se si në gjallët jeta kur tjerë leja Allahu dhe gjelar në gjesë.